E Tirana vion përpjekjet paraprake për të mirëpritur në tetor. Në Tiranë ta kemi në radhës të procesit të Berlinit. Pasturit dy ditor në gjithë rajonin, kryeministri shqiptar ka ftuar liderit e Ballkanit për ndihmë në një drek informale këtë tënë në Tiranë. Pjesëmarrjen e kanë konfirmuar katër kryeministrat e rajonit, ajo i Serbisë Brnabić, kryeministri Maqedonas Kovacevski, shefi i qeverisë Malazeze Abasović dhe kryeministra e Bosnjë-Hercegovinës Borjana Kristo. Në takim do të marrë pjesë edhe komisioneri i Bashkimit Evropian për zgjerimin Oliver Varhelyi. Ftesë ka marrë dhe kryeministri i Kosovës Albin Kurti, por edhe pas përpjekjes së Varhelyit, ai ka zgjedhur të shkojë në një simpozium ndërkombëtar që po mbahet në Greqi, ku Shqipëria prezantohet nga një grup të organizatave jo qeveritare të kryesuar nga Remzi Lami. Mësohet se në takimin e liderëve të rajonit në Tiranë nga qeveria e Kosovës ishte konfirmuar ardhja e zëvendës kryeministrit Besnik Bislimi, por ky takim i Bislimit me krerët e rajonit nuk do të jetë i mundur për shkak të protokollit. Zëvendës kryeministrit të Kosovës i është komunikuar nga organizatorët e takimit se niveli i tij është dytësor dhe jo i përshtatshëm, dhe se dosja e takimit do t'i dërgohet me postë të sigurt qeverisë së Kosovës përkatësisht zyrës së kryeministrit. Kjo gjithmonë nëse Albin Kurti nuk ndryshon mendje në minutën e fundit dhe lë Greqinë për Tiranën. Duket se Kurti vijon të rrijë larg tryezës së Ramës, duke mbajtur edhe Kosovën larg. Të mbledhje koordinuese kanë për qëllim që rajoni të krijojë një plan përbashkët veprimi, kur në tetor të ulet në tryezë përballë Bashkimit Evropian. Veç sigurisë dhe gjeopolitikës në tërësi, Ballkani Perëndimor është hetur për fonde europiane. Ato jepen kryesisht për projekte të mëdha që ndërlidhin vendet, ndaj secili shtet nuk mund të shkojë me kërkesat e veta, por me një plan të përbashkët me fqinjët. Samiti i Berlinit është një format i nisur nga Gjermania, në cilin ka marrë pjesë pa rezerva të gjitha vendet e Ballkanit Perëndimor, përfshirë edhe Kosovën, që ka qenë një kritikë e madhe e Open Ballkan, të cilin Rama për momentin e ka lënë më njan. Paradoksalisht, tani është Kurti ai që po i qëndron larg procesit Berlinit, i cili tashmë thuhet se ka përcaktuar Tiranën si qendrën kryesore të koordinimit të tij.